Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Si të kontrolon shëndetin tuaj me anë të një luge brënda një minute. Natura njërzore karakterizohet nga një frike brëndshme, kur bëhet fjalë për të shkuar tek mjeku. Në momentin që vendos të vizitohesh, të duke si kur së mundet të zhduket si me magji, dhe jo rralher nuk të regojmi, ashtë të sinqertë sa duhet me mjekun. Për fatë të mirë ka disa gjëra, që mund të bëni për të kryer kontrolin tuaj, shëndetson në shtëpi, dhe siguroni që gjdo gjë të jetë në formë. Ja si të kontroloni shëndetin tuaj brënda një minute, Merë një lukë të thellë dhe vendosë një atë në të gjithë si përfaqën e gjuhës tuaj. Siguroni që është e lagur me pështymë. Vendos një lugë në një qese plastike transparente, pas taj vendos një në një dritë të shndryqme. Një mund të përdoni një lampë tavoline. Prisni për një minutë, pas taj kontrolon një lugën. Nëse luga juaj është e pastër, pa njolla, ose aromat e këndshme, Organet tuaja të bronç janë mirë. Nëse shikoni se diçka është ndryshe në lukë, atë e rrë keni një problem. Nëse luga ka, njërë të for dhe e prishur, vjen nga luga, mund të tregoj probleme me mushkrit tuaja. Era e shumë e keqe, kjo mund të jetë shenje një problemi të mushkrive, që njës nga një infekcioni keqë dhe i tek kanceri. Nëse era është e mbërë me shie frutash që vjen nga luga, mund të jetë shenje diabetit. Nëse trupe juaj nuk përpunon si që duhet sheqerin, për që ndrimi rritet në gjak dhe që liza tuaja fillojnë të djekin i ndyrën për energji. Kur ka një ersë të si amoniaku që vjen nga luga, mund të tregoj probleme me veshkat. Nëse ka njolla të bardha ose të verdha me një shtres të trashë, mund të jetë reguës si të mos funksionimit të gjëndrës tiroite. Shëndërimi beta karotenit në vitamin A varën nga hormoni tiroite. Nëse stënjohat janë të purpurta, kjo mund të thotë që keni qarkullim të dopë të gjakut, ose nivellet të lartë të kolesterolit. Gjithashtu mund të tregoj bronkit. Bronkit shkurton efikasitetin e valëve që si e në rjedhën e gjakut, të cilat mund të shkaktojnë gjur vjotës. Nëse njollat janë të bardha, mund të jeni duke vuajtur nga një infekcion i frimë marjes. Ndërtimi i bardhë në gjurë mund të shkaktojnë nga disa infekcionet të ndryshme dhe viruse. Nëse njollat janë portokali, mund të jetë një shenjës të mundjeve të veshkave, së mundja kronike e veshkave, mund të shkaktoj që indet e gojes të duken të zbet për shkaktar në misë, ose portokallit për shkak të depozitave të ngjashme me karrotën. Këto hile do t'ju ndihmojnë të kontrolloni shëndetin tuaj. Ka disa gjeste shumë të thjeshta që mund të kenë efekt i arsyeshëm tek trupi ynë. Që të stoni dhimbjën e kokës duke masazhuar gishtin e madh të këmbës. Në atë gisht ka disa receptor të cilët lidhen me kokën që të soni nervat duke i fryrë gishtë të matë të dorës, kjo gjë stimulon nervin vagës që kontrolon në rahjet e zemrës. Përmirësoni humorin duke mbatër një laps me zëmbëve, kjo gjë du të aktivizoj muskut e busqeshjes dhe do t'ju bëjtë të ndjeni më optimist. Largoni një gudulistet e fytit duke të rrequr veshin. Kjo të rrequr kryon një refleks në fyt dhe mund të nëzis spasmën e në muskulit. Largoni e të vjellit duke shtrënguar gishtin e math të dorës të majtë. Ndërprisni gjakun nga hundët duke presuar mishrat në dhëmbët e sipërmë. Gëltisni shpejt medikamentet duke anuar kokën para dhe mbrapa. Largoni ngërqin nga krajët duke retulluar kokën. Pse? Sepse kjo gjëzakonisht do të nga një shtypjendo një nervi të qafës, Largoni dhimbje në kokës duke futur duart në ujtë tëftot, Ky ujtë ullë uj presionin e gjakut. Largoni dhimbje në dhëmbit duke vendosër një tso pakulli në pjesën e sipër me të dorës, midis kishti të madhë dhe ati të regues. Temperatura e ullë do të blokojë quarjën e sinjaleve të dhimbjes në tru. Largoni lemzën duke ngritur kratë lartë e duke u utërhequrë. Kjo gjë do të reaktivizoj diafragmën dhe do të ndaloj kontraktimet e pavullneqme. Si të kontroloni shëndetin tuaj në shtëpi në vetëm një minut. Disa këshillat të dobishme të cilat mund të ndimoj në vetë kontrolimin në shtëpi. Në vetëm një minut, kylloj examinimi sistematik personal do të ndimoj të njihni disa gjëndit të trupit në kohë dhe të dëgjoni atë që trupi do t'ju tregoj. Kur është në pyetje shëndeti juaj, hidni një sty urinës. Në kushte normale, urina duhet të jetë të i dukshme, me në gjurë të verë dhe zbet. Një për ndryshimet në urin mund të shkaktohen nga faktor të ndryshëm, si që janë ushimi, pijet dhe që regullimet shëndetsore. Për ndryshimet në në dhe erë, Siguroni që të konsultoni me mjekun. Frini hundën Frimarje normali në përmjet hundës të regon fakti se mukoza është të shëndechme, por edhe ndryshimi me i vogël në trup mund të ndryshoj këtë gjëndje. Fryni hundët në një letës letre të bardë, nëse nuk nëzirë një azjër jashtë, mukoza juaj është të shëndechme. Nëse nëzirë një lëngë të të i dukshëm, do shta bëhet fjal për iritim, ndryshimi temperaturës ose allergji. Lëngu i verdhë ose i gjelbër mund të tregoj për ndë një inflamacion, i cili duhet të monitorohet. Thojnët Thojnët e shëndechëm duhet të jenë të fort dhe transparent, ndërsa që fardë ndryshimesh në sti përfaqen e tyre, mund të tregoj për probleme shëndecore. Shërtoni njëri thua në detaje, dhe kushtojnë një rëndësi ushimeve. Njollat e barda të regojnë munges vitaminash dhe mineralesh në trup. Gjura e verd të regojnë për së mundje fungale. Nëse vërenin gjura të njashme, jini të kujdeshëm, por nëse gjëndja për kejsohet, kërkonin dimën mjekësore. Shikoni së tuaj, pjesa e bardë e syrit mund të regoj shumë gjëra rëzë shëndetit tuaj, Ajo duhet të ketë njërë të bardë, ndërsa s'kuqa shkaktohet për kapillaret e vegjel, të cilet për arstujet të ndryshme për hapen dhe bëhen më të dukshme. Por proteina mund të bëhet e verdë, siguroni që të vëzhgoni pjesën e bardë të syrit në ndritën e djelit për 7 dit me radhë. Nësë njërë ndryshon, atë e rëshkaku mund të jetë e ndosja, alergjia ose i të ndryshme. Kjo është koha kur duhet të kërkoni ndim nga ofta më Shqyrtoni lëkurën Shqyrtoni në detaj lëkurën duke filluar nga fitura dhe qafa e deri të këmbët. Nëse vëreni ndë një ndryshim të pas ose një sharnë të reja, njolla ose dhe pikmetim, konsultoni me dermatologun. Krehëri i flokëve Humbja e flokove mund të jetë të reguës i shumë ndryshimeve që ndodhin në organizëm. Nëse në kërër vëreni më shumë flokë se sa zakonisht, pastroni me holësi dhe numëroni flokët. Nëse unë më shumë se një 150 dhe në 200 fije, ose nëse kërër vini re tuf flokësh, me njëherë konsultoni me mjekun. Shenjat në gju, në rethane normale, gjua duhet të jetë e kuqe dhe me lagështi. Nëse gjua juaj është e tha dhe e sbet, kjo mund të tregoj një munges të hekurin në organizëm. Një test i thjeshti gjaku do t'ju tregoj, nëse nivellet tuaj e të hekurit janë shumë të ulta apo jo. Aroma e djersës, djersa dhe aroma që ajo mban mund të japin shumë informacionën bishëndetin tuaj. Sheqeri që i gjakut mund të jetë jo normal, nëse djersa juaj merr një arom acetoni. Problemet me mëlçin ose veshkat mund të jenë të pranishme, në qoftë se djersa mbaner si amoniak. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe, ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.